Ишетті на те, купер бурбу в Сараєві, в Мазадні. Гасы га га бурга из Сараева с не ведь ко мне на бурсе. А те ну а ее физики не лют там бюлон кот чат мэн. Где он то мне дал яшт шеритора за минуту ишем шатить. Po tuaj tët katë me zbrit poshtë, e tët katë më thënë më gjitë për pjetë. Edhe na nuk ishim kondicion të mjaftu shumë, dhe shumisat të burgosëve të ishim spodarimish. Ka dy muaj nuk dishim, se tët katë shumë, e shkallë dhe shumë rrimë shumë, u kalpë trupë, kalpë. Në të marë mëshe me motorën të lezua dhe me të me shrenjët në faqë. Ose me prekë me kishtë mësë me to që dhitën. Të manë kalpë, si kalpë. Kështë duke ishe mirë, po në fakt ishe i rëzbitën. Rëzbitën në pikpame të Ma vëndë ma të nej në qënë në burgën e Zenicës, ku ishte punë e randë. Punë e randë, me ajtë papasër, me ajtë i mushur me tymë gazë të djegur, Ajri i mushur me aso grimcash të hekurit të skuqur, të kur e vishe sa ndyjerë të kja tavolin, hekurin e skuqur në një pres, kulëshoj e jo presa bam, e mirë të formën e objektit për cilin ishte presa, Lëshonte dhe aso krimës është ekurit që masënej e damëtëshin edhe mushkrit shëndetin. Edhe sytë damëtëshin shumë sepse shpesh duhej me e pa të këtë farë Hekurin e skuqër nuk përshem me kapti me dorë, po të duhe me mashë. Kanë qërë mashat gjata edhe duhe me jafru, nëse ishte pak e randë, ma e randë, në dy mashat, njën e këni, kjetë e këni, me adhan, me qitë në presë për me e formësu. Ajo shkakton të pamje. Do më thënë të sytë, ndjërësitja, temperatura pre furrës, se pas atësopa ishë kësi në furrë. Ato duhej muskuqë. Muskuqë dhe i në mësë shkrimi, se më shkrimi bëhe nami. Edhe ajo për disa minuta, Ajo furra ka qënë veshën me shamat, e mbyllën, edhe kërë e hapshe djerën, me pa copat e hekurit e në skuqa jo, bo, fike fryma e nëzësis, edhe e hekurit të e mrenda leqe e shishe e kur për shishe edho tullat e shamotet kretë të skuqën kretë kuqë kretë furra e kuqë e këto mësën e duhe më nëzirë një nga një dhe dy vetë me masha her njën ka për minjën tjë qëja ati nësh për me
për me formësu. Ishte rëndë. Dhe të... Po... aty mëshim me ble. Ka pas kantina. Kantina burko të mëshim me ble. Qështë të duhe me piqë. Nuk në ipshin. As beshqet nuk në ipshin për mbrojtje, për zjarët, prej... Nuk kanë qenë kërën këpust zakonshme. Aty... Dishishin këpust. Prej pike... Me tra... Të koma ajo... Ekur... Leqeshtë i ramë. Po i skuqëm. Shkaj ke... Qizmja me njerë. Nërë katastrofë ka qenë. Puna ka qenë randë shumë. Shumë randë. Një repartë ka pas... Prodhëshin do enë. Do enë si formë të hekur të ashtu. Ato duhin më gëdhenë. Edhe hyshin në gëdhentari. Gëdhendje e hekurit. Hekurit me hekur, me atë farë prizin e shpejtë. Ajo e afrëshin me trup. Me trup duhet me shtyjate. E me majt se me u lëmu pak me ushtë. Ajo kryon të shumë plumën. Edhe të rasej në për teshe edhe në trup. Po edhe në ftyr. Këta ata njerës që përneshin kryesisht në këtë pun të Brusiona, Brusalici tonë, asaj gëdhëntari. Atyne, kur dilëshën prej punë, veç ku kërdo, ku i syve ishte i bërë. Kretë ftyra ishte nësi prej ekurit, ishte ngulitë, dhe pastrimet. Të pastrime në ato banjot e pastrime kanë që kolektive të mëhe. Se nuk në rrëshër nuk më shëmë e tuhet, dhe jera i vike. Që ti tu dhe mu pasu. Prej tjerëse katastrofë ka qërë. Në mirë po në pikpo me të shëndetit u të hlu, u shkrim për njerë. U e dhe unë edhe shokët e mi, që shi ato me njerë erdhën në normalitet dhe fillun me punu muskujt ka pak, se ishin ato fu edhe muskujt e trupit. Sa u ndit e një? Tëtor ndit. Edhe ushqimi ka qenë i mirë, në Sarajevo ka qenë i mirë, ndërsa në Burgun e Zenicës nuk ka qenë i mirë. Kryesisht me pasul, me lakna turshit, të futën atë turshit, po në zime. Ato i zishin, ato i vike era ku me ditë ku. Po, për shdo ditë dhuja lakna, për shdo ditë. Pa njëherë në ditë e pa mundë, me qenë edhe betën darkë. Po, ka njëherë darkë, ojde. Po, ajo shkrimi, trupi dhe këthimi në normalitet me musku, me asë, ajo fuqizoj trupin. E boni ma rezistent. E ishëm dhe isha më mirë, atër e djeva vetën më mirë. Kështë isha kalbë, të manë kalbë. Me pa, veç me tra mishi për i trupin. Në keni pasu dhe vizita për i familje, si unë këtë ku veç kemi qenë i martumë dhe babë. Po. Keni pasu vizita? Kanë qenë, ka ardhë gruja, fmitë,
nana, vllaznit, motrat. Së mas rasteve, po, jelë qëshin rëmën një gjiri. Kini pas 15 minuta? 15-20, ka njerë. Bëshkëm presion, ka pas një presion njerë. Ja njerë, po një ko, që kur të vinë familjet në Sërën Sarajevë e në Zenit me folë sërbisht. Jo, këthej me njerë. Këthej me njerë. Nuk flasë sërbisht, pikë. Nuk flasë me ty, po flasë sërbisht. Je sërbë, po flasë me ty. Me nanën time si do flasë, me gruën time si do flasë, me fëmijën time si do flasë. Nuk flasë sërbisht. Po nuk ka kush më përkëthy, më shqile, nuk ka. Nuk ke drejtë dhe pikë, ka që. Në ankesat, pasën e kush po t'i merë ankesat parasysh, po hajde ankesa, dheshin që po ankoa, me shkryshim dhe ankesa, po. Dhe të për të drejtat, për drejtat e burgosëve, si do mësë. Ajo, thot, 10 minuta shetitore, po 10 minuta kurs, 15 minuta, jo, 10 minuta, 5 minuta, hajde, ko, shko, vinë mrena. Kjo ka qenë rëndë, po, nuk ka asnjë në jetë, asnjë problem në jetë, nuk mund të ketë e të mos e kalojë njëri. Nuk po më intereson edhe pasoja që i ka bërë familja ju në Burgosin. Po ka. Po ata krejt janë njerë mas pari gruja s'ka qenë punë, se kanë lënë me i kërkun. Masën e këta që kanë qenë punë, janë qitë për punë. Këta që kanë qitë për punë, e i kanë shti diku tjetër në administratë, është një fatlëmësi, se kanë qenë kretë mësus, kretë kanë qenë thuja familje mësusës, po. Dhe kanë ndalë në administratë, këta kanë qenë në administratë, po kanë u punën, po kanë u punën edukative, po kanë marrë një punë. A kanë metë pa punë, otra ime administrative, ka pas punë administrative. Qitre ka metë pa punë. Burri i saj ka qenë pashtu i burgosu politikë. Ati e kanë gjetë një punë administrative, kanë qënë në një fabrikë administrative, qëtu kemi punu, dhe ka që. Në thonë, dhe aj ka qenë mësus, dhe atë aj ka vujtë këlletokun, po nga puna e mësusis në administratë, të një fabrike, sa me marrë një rrëmë. Nana ka pas pensionin e vetë, po pensionin e vetë të familjes e dëshmorëve. Edhe ajo ka shërbit një farmire, një jërë një farmire, po shumë njëra. Dhe familja jonë ka qenë i lidhën, krejtë ka qenë shumë e lidhën, shumë e përkushtume për një e tjetërin. Dhe ato që se ke pas ti të kam prunet, se kam pas unë e kam marrë për te, kështu që ka qenë një mardhanje e shkëllqysh me mërënda familjes me një harmoni tjerë të konshme, tjerë të konshme.
me vllazën, me motra, me parafisë, me krejt. Po, ka pas një përkujdesje të madhe edhe nga rrethi. Sa ka qenë vështirë për ata me ardhur deri te ju? Shumë. Shumë vështirë ka qenë, po... Unë i kam dhënë për nanës time, për shkak se të mos vi. Po, se ka lanë kërreshtja, non. Ajo ka ardhë. Ka në ti që së more. O, më ka pa, më. Unë kërë shatë të dhe të kusë vjeç, më ardhë, e më pa. Të dhe të vjeç. Ej, që natën rrugë. Autobus. Me ardhë, me të pa. 15 minuta, 10 minuta. Pas më gjysëmore. Se të zakonisht që shëllajke ali, me qëfar temperamenti shëllajke, në qëfar se të atripa ish. Po, aj, na, ustimet kanë qenë të rënda dhe në e kisha hadhen shumë, kështë të mos nana plak dhe me fëmit, kërëja me fëmit. Qëfar moshe kanë qenë fëmit e ju? Fëmit kanë qenë moshe 10 vjeq, aty. 7 vjeq, 10 vjeq, se në kam pas 3. Bile kjo vajza vokël, vajza tashë madhe. Ajo në një parasidhë nuk më ka pa ko qatë, nuk më ka pa... Kur më ka pa, nuk më ka njoftë. Po sa e nisi me më bërtit gruja, gruja dhe e nisi vajza, pse më prune të njeri huj. E unë të baba. Unë së këmë pasë. Ja, ja, kërë, veç për shtërë. Mëse në ato, nëse janë leju ato vizita, si do mësë këtu, në këta burën e Prishtinës, ka qenë, kanë qenë ato farë grillat, grillat të takimë, mësë ka pasë grillat. Këto grilla ka qenë të ndamë, kështo 4 orë. Ti mëshe me pa një sy, së mëshe me pa hunën, së mëshe me pa gojen. Ose a shishe gojen, se shishe synën, se shishe hunën. Nuk mëshe kërë, që të mund një pjesë të një pjesë të trupit. Një 4 orë mëshe me fiksu. E ka qenë shumë dhe nuk mëshe të nëse nuk ishe i madhë. Më një ku mundet me të njoftë ty në aso situatë. Nuk mundet me njoftë. Nuk mundet me të njoftë. Sa ku këtë një qëndru në Zenicë? 3 vjetë. Pasaj, të një kagurë në? Masanej, jam liru. Që i kanë zbrit prej 7-ve, 6 vjetë. Unë kam qenë të punu. Kërë më kërë dhe e thashtë le punë, le punë për la. Edhe me mu, unë mështi. Kërë më qaj në zyrën e administratës, ata u këthi policë. Unë beta me këta të administratës. Tha, ke prit, tha një herë me shku të shpia. Jo s'kam prit. Dhe, e po shkën të shpia. Unë do të thash, kam edhe një vit, të manë një vit. Ja, sot po shkën. Mirë. Ishte një përfasi për mu. Nuk kisha po kërkesa, sa nkesas. Asi sen që ju da, ata e dalin. Për më mëjtë me
u mbajt në kornizat e mija. Dhe ja tha ti sot të shkon, ma së nej procedura, jo këtë, jo aty, në burgën në Zenicës, ka qenë përveç administratës së burgën, administratë, edhe drejtori burgët e kreç ka ka me. Në mëna burgët janë zyret e udhës, janë zyret e policisë sekrete, politike. Policia dhe dhe udhba nuk janë një. Udhba është polici politike. Ajo i ka pas 5-6, nështë ta ma shumë, antar të vetë, punëtor të vetë që punëshin me grupet politike të cilat ishin të ndëshkume. Ishin në burgën e Zenicë. Ishin tri grupet mëdhaja politike. Ishin shqiptarët, ishin kroatët dhe muslimanët. Kroatët ishin shumë, po ashtu muslimanët ishin shumë. Dhe kret kategoria atyne ishte njerëzve të fortë. Njerëz që nuk likështohen për gjëra të vogla. Edhe u të bë punë e kja aty. Më thonë, dhe mu, më që unë jatë sa ti po shkon, po që të bënë këta tjertë që jesin këto, ato që i kanë bërë, shokë tu, filani, ata që i kanë bërë jetën në vetë, për para me e që tash kanë me bërë prapë, edhe pa më papëmë. Kështu që në fund të fundit unë mërë të ajo ditë me dalë dhe unë dalë. Ishte në mënyrë të papritur, ishte në mënyrë pak shumë prekse, shumë, unë nuk mësha me konceptua dhe isha shumë randë. Në qysh me dare qysh milion shumë me, qysh jam taku, as vetë se di me ata që jam taku, që ka kam thanë, që kam folë. Edhe më ka ardhë randë shumë, me gjatë të kam dalë. Na dy jemi liruat e rëbashkë dhe kemi ardhë bashkë në Prishtinë. Pasë ne kam qenë i papunë, kam nejtë. E kur jeni liru, qysh keni ardhë në Prishtinë, atë një pasë me veti pare, atë një dajmë rrë familje? Jo, ishë. Asë familje nuk e dinte, asë unë nuk e disha, asë kërkosh nuk e dinte, asë kërë shoku, është një farë islami, islamorina, asaj nuk e dinte. Dhe kur në kanë shurë, neve mu ishte me më bashkë. Nësë kemi ditë, që po rëshohë me atë ditë. Por në ka ardhë, sikur u të zgurë. Edhe tash, unë se disha që këj shokë, paska një dajtë i konë në Bostë. Ate afër Zenicës, në ka një farë katunë, një farë qytetja, qytetë në ashtë. Zhupqe, edhe një daj ti, daj. Ka pas për dyqana, nuk e di. Tha, jo, tha, këj po më thot, tha, në apë, tha, u më nësha me i pa të busit në Zenicë, në Sarajeve, pre Sarajeve, mas nëjë e prit autobusin që mundet me pas, e nështëta për Beograd, e nështëta për deri në dhe ja, kësa po shkëm të një daj jemi. Ku me daj, në kam filan vetë. Dhe i lemrej, jo, i shkum ati, pa prit, pa kujtu. Ati, në
s'këshim pare me veti. Asë kur gja eqë. Asë nuk e di, shumë edhe nëse njerë me nëshim me shku me tren, po me tregua ato të lirimit që nga kanë liru. E masënej, kur të mërim atjeja, me pagua, me gjetë një mënyrë, me pagua. S'këshim qysh me nëse. Asë nga kanë, jo, vesh me tjekë qafër. Ajde, ku shkum të kë, e kë pagoj me së një parë. Kë daje, i pagoj t'i shka, nuk e di, së di, sa ka qenë, që ka qenë. Në jetëm pak aty, a i kishë telefon, a për më lemru banë. Me telefon, lemru, që na për nga jemi me zeqimora, i kësha rrua dhe numra të telefonit. Telefonit ta. Se kësha pas gruën aty, i kësha pas të vloj vetë. Ati kush me majtë telefonin men, ati atje. Kësha rrua telefonin ta, numrin e telefonit ta. Se kësha përdoj, i që dhe kitarë për me, shkrejt. Nështë edhe pak hapit shumë atin puna që në ra kështu. Mas një kohë punë për tërë, së mua i me ma. Tret më kujtu një numër. Numër. Tërsa ishte imi, mas në një kohë, mas në një ora. Të najtash, s'kisha shme lepo. Këta të shpijen e vlazëme nuk kishen telefonat të dhe palët. Telefonat kret numrat i isha arru. A dhe mu kujtu një numër. Të tamara dhe një për të vlaj grosë. Dhe familjën e vlazë. Edhe i tërkaj që jam qëshër të jam më në rrëta. Qysh, kush, ka, pu, pa. Ata të habitu në krejt. Jam, edhe filane, jam po me zetë që më kujtu këj numër. Edhe se disha ta mani kujtasht. Edhe në qaj kjo daja pasaj. Daj e këti djallit i islamit. Në që me kërë prej ati venit ku ishte Shepqeke, e diri të shpje ime në banesën time në Prishtinë. Patëm fatë që këj e gjatë se na kishim një parodisejate me mëri këto. Me zi që erdhëm unë në vola rrugës e po pashe se së dhe i po ajo në dishmeria madhe. Me zi, u dhe po më delë shpirë të rrugës prej ultimit. E masën e u bo një këzimi përshë dhe shumë aty, arroni dhe drekë. Qështë?